Kryetari i Partisë Liris Ilir Meta ka reaguar pas deklaratave që bëri kreu i qeverisë Edi Rama ku shprese demokratët të mos dalin në votime në 14 maj. Sipas Metës, Rama është i tmerruar nga bilanci katastrofik në zgjedhje ndaj dhe po bën thirrje, por kjo gjë nuk ka për të ndodhur pasi qytetarët do të përmbushin vullnetin e tyre demokratik. Po si mund të flenë gjumë? Jo vetëm demokratët, jo vetëm opozitarët, po gjithë shqiptarët e ndeshëm. Kur kanë shumicën e fëmijëve jashtë vendit dhe kur ata që i kanë këtu për shkak të pamundësive, për shkak të pasigurisë, për shkak të mungesës së mbështetjes së kësaj qeverie, edhe ata duan të largohen nga vendi sepse nuk duan të përfundojnë patronazhist. Mëtej Ilir Meta tha se këto 4 vite do ta bëjë natën ditë, ndërsa u ka kërkuar të gjithë qytetarëve të marrin pjesë në zgjedhje. Dua të kërkoj të gjithë qytetarëve të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë të përmbushin detyrimin e tyre jo vetëm qytetar, jo vetëm kushtetues, por mbi gjitha patriotik në këto momente kritike që ka kaluar vendi ynë për të shprehur vullnetin e tyre të lirë dhe sidomos për të kuptuar se abstenimi nuk është zgjidhje për kundërzi. Është ndihma më madhe që jepet një bande që të vazhdoj të plaçkis Shqiprin. Ndërsa në lidhje me përfshirje në videon e publikuar për blerjen e votave u përfol koordinatori i Partisë së Lirisë, por i pyetur mbi deklaratën e ambasadores Juri Kemp për të reaguar partitë politike, Meta i drejtoi gishtin te Partia Socialiste. Për shkak të verifikimeve të bëra nga shtabi kandidatit ton Kuçov, kjo është një lojë Bledi Çuçi që është i deleguar në qarkun e Beratit, i cili është inskenusi edhe i lajmeve të tilla që s'kan asnjë lidhje me Partinë e Lirisë, që s'kan asnjë lidhje me shtabin e kandidatit ton, por tani do ketë lajme edhe histori të tilla dhe besoj se të gjithë diplomatët, të gjithë ndërkombëtarët e dinë se kush po përdor burimet shtetërore për të tjetërsuar vullnetin e qytetarëve shqiptarë.